Dhe sot, Tirana Open 2015 është harta e punime pjesëmarrëse shumë më e gjerë se sa një vit më parë, duke u zgjeruar nga Afrika e Jugut në Suedi, nga Italia në Izrael. Është një hartë më e pasur se asnjëherë për një aktivitet vetëm, zgjeruar përtej librave dhe arteve pamore, me koncerte, dokumentar, filma, laborator urban, ekspozita, recitale, vizitat shkrimtarëve të mëdhenj dhe të tjera evenimente publike brenda këtij evenimenti, duke sjell në jetën kulturore të vendit ton dhe të kryeqytetit ton një energji europiane. Arti dhe kultura janë gjithmonë e më shumë një burim kryesor punësimi, një mjet gjithëpërfshirjes sociale dhe i promovimit të diversitetit të Evropës, shkruhet në strategjinë e Bashkimit Evropian për kulturën për vitet 2014 dhe 2020. Dhe Tirana Open është një shembull i shkëlqyer i mishërimit në realitet të këtij vizioni pan-europian, duke sjell së bashku një koleksion të shumëllojshëm veprash, dëshmish dhe padyshim edhe një tërësi të shumëllojshme artistësh dhe institucionesh kulturore shqiptare apo të huaja. Festivali i Librit të Artit Pamor është gjithashtu një pjesë, domethënëse, e një vizioni më të gjerë për rilindjen e vendit tonë si një rilindje urbane dhe kulturore, si një rilindje që është e lidhur drejt për drejt me ripërtritjen e trashëgimisë sonë kulturore dhe të hapësirave të kujtesës së përbashkët kombëtare, me bashkërendimin kulturor me Kosovën, me kthimin e Shqipërisë në një destinacion edhe për dashamirësit e artit dhe të kulturës në rajonin e Europës Lindore.